Urime ekipit shkupit për fitoren, pjesë e parë e barabart në rastin e në të Dionë. Në pjesën e ditë mendoj se kishim një iniciativë të lehtë të cilët nuk arritëm të konkretizojmë. Si pas jush, qka ishte vendimtar në këtë disfat? Sepse u pranua gol nga një penalti, nuk u shënua gol, qka nuk shkoj si duhet? Po, nëse analizojmë të kritë ndeshin, mendoj se ndeshja u vendosë në pjesën e parë, kur ekipi Shkupit edhe golin. Ne patëm disa raste ose disa gjysëm raste të cilët nuk arritëm të gojëm. Ndo shtë problemi ishte taj koncentrimi para golit ku duhet edhe në 0-0 ne kishim raste për dalë në avantaj. Në realizimi, sigurisht se në lojët e fundit përveç kështë lojës me Belasicën, në mungon në realizimi. Përveç mungesave dhe tereni, sot ishtë një kundërshtari Shkëndijës? Po, Shkëndija mundohet gjdo herë të luje, mundohet në përmjet kombinimeve të vjetë deri të golis. Sot në këtë fush nuk mundim atë të bëjmë, edhe këdhe jo është një arsije që ne sot lujtëm kështu se si lujtë.